Po e Nida, po sare hap kështu të dyja vetën pas Alsano, në? E gjithë skena për ne, gjithë sytë e publiku tek ne, Samir. Po që se ke keq ti, ha? Se që ka një ajur të atur, ka lezet që pas Alsano, me lirë, me knaqë. Më falni? Si ishte kjo? Që thatë juve më mirë pa... Jo, e kemë gjurë gabim. Jo, shëqyrë, thamë, që kemi Salsanon. Shëqyrë. Si thanë? Thanë më mirë pa Salsanon? Edhe unë jam shumë më mirë pa ju, sepse kam një partner të mrekullueshëm që vjen tani në skenë, ai është Shef Gjini! Me te mina, u ke bësirë. Hajt kur! Qa që këngë më, ku shëpë nukë? Sa budalek nëjë në Salsana, ku shëpë dumër ti? Po ti pëse këngë ti? Po pëse duke maj mirë në si, që të thonë ti? E tërzovi e dro më karik në pështetit. Ku shëtë tërzoj me dirama? Po ti! Ku e pek së ti moj që tërzoj e dirama? Po ti e pa dhëshe, ku me vështë në politika tërti. Po politika është një gjendja ngravuar e intimitetit personal të njeriut lidhur me konceptin individual dhe juridik të gjendjes të brendshme për shpirtërore e cila triumfon në varsinë e saj! Më falë, ti e thetë gjithë këta? Bobe! O Salsona! Ti e thetë gjithë këta? O Salsona! O kokja! Kjo kokë, se kjo bësh, o Salsona! O e këtë e kam thonë, unë e një grida duma këna thonë, se ajo është Kim Kardashian i pëdës, ajo është kokë si pune i pëti. Ajë, po se thonë grida duma! O grida, o bërbardha e dursit, o grida, o hirushja lulushit. Një afton, që të thonë ti? Ka komplimente për grida. O është zëtri, a e pe, zëtri, a e pe si e dërzoj karike, në është zëtri, karike në pështetit është zëtri. Mërsek! Nërsek? Mërsek! A, mërsek, se ke pa! Po! O, nërsek, po a incidenti me karike në pasat incidenti? Po, pra, që incidenti, ajo ishte se e dromas di me majtë karike në pështetit është zëtri e në përnej në dërzovi neve, ja dërzovi lulushit. A ke pa se shash të u botë është tjerë, zëtri. Birisha që është i demasku gjithë ata kriminellat e pështetit. Se si duket e dirama ty një? Qa, e dirama? Pa o Penel Pashime. O Marangozi dështum. Jo. O Plajist. Një mjaft. Mjafton. Ore, lejë diramën, në thoi në gjë për lurëzim basën, shfar o bënë? Po lulushi që së shtu borti, a ke pa Facebookën, që jeti pëllëciter, gjithë birisha, o shtu i qitë gjithë të i demasku, gjithë kriminele atër ti. Po lukëton krimin... Borti, birisha në Facebookër ti. O birish, o qënë investigativ. O birish, o gazetari fiksit. O, pirish, o ka dres një vogër. Hati, lejto më petre, lejto e mrat. Qati, qa. Ore, lullzim basa sa po bërë. Po qa lullushjeti, qa së shtu boti. A ke pasha fitori dhe jetër. Vete mi familje mkamës i 187 vota për pëdënër ti. Një familje? Po, vesh një familje. Ore, si më 187 vota një familje, po kjo është të zyës ligjë, më mësë. Po ku përdi për ligjin e valokët e ti, dhe kjo është kurë ti, sa o si kjo të si... Që më të pyshë një për ligjin? Që të thonë ti? Ligjin ka punë e vetë, ne hesim pare, me 10.000 leshke badhi në të jura da uve, së është zëtri! Tani... O është zëtri, se o pëdeja këtu! O ti, zoti Gjinë, me që i pëdësi, tani pranoje, sepse koalicioni që ka pëdëja tani është mëj dopti që ka pas në historinë e vetë. Nuk ka asin partner të fuqishma, për shumë të ketë Ilir Metën. O, shëma apë plagë të rëti. Pse? O, Ilir Meta. O, në fakti pëdës. O, Ilir Meta. O, pëshëretim zemre. O, Ilir Meta. O, desdemonë skraparit. O, Ilir Meta, o trektar shumice! O, Ilir Meta, o
Gjoqe, në bëni i lirë meta, në bëni i lirë meta. E, mos jetë, hajde, hajde, hajde.